Punët që bëhen me program, përkushtim dhe duke kërkuar kënaqësinë e Allahut janë të garantuara për sukses. Ato, pavarësisht vëllimit, njeriun e bëjnë të njohur në qiell e tokë. Veçmas kur janë punë që lidhen me shërbimin ndaj Zotit, librit dhe fesë së tij. Personalitetin që do t'ua prezantojmë sonte në portret vjen nga Tetova, me veprimtari e aktivitet në Tetovë, por me famë në botën mbarë. Ka fituar titullin e mualimit apo mësuesit më të mirë të Kuranit në botën mbarë. Mahmud Efendi Asllani. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Më i miri prej jush është ai që mëson Kur'anin për vete dhe ua mëson atë të tjerëve. Këto janë fjalët që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i ka thënë për mësuesit e Kur'anit. Janë mirënjohja më e madhe që dikush mund ta merr. Të të vlerësojë një profet për punën që bën, është mirësi e shkuar mirësisë. E si jo, kur puna që bën është puna më e mirë, puna më me vlerë, puna që i shërben njeriut më së shumti. Asgjë nuk krahasohet me këtë punë për faktin se vlera e librit të Zotit ndaj librave tjerë është, siç ka thënë Muhamedi alejhi salatu vesselam, si vlera e Zotit ndaj njerëzve. Kjo ka shtyrë muslimanët që përgjatë gjithë historisë, Kur'anin ta shërbejnë me përkushtimin më të madh. Kanë shkruar vepra e komentarë të shumë për Kur'anin. Kanë themeluar fakultete e qendra studimi për Kur'anin. Kanë themeluar institute të veçanta për hifzin apo memorizimin e tij. Me një fjalë, i kanë bërë një shërbim që nuk i është bërë asnjë libri në botë. Edhe në trojet tona Kur'ani është shërbyer me përkushtim. Janë me qindra hoxhallarë që kanë kaluar vite duke ua mësuar atë besimtarëve, të rinj e të rritur në xhami. Një prej tyre është edhe personaliteti që do ta prezantojmë, por i cili është paksa më i veçantë. Për këtë punë që e ka bërë për disa dekada, ai ka marrë mirënjohjen si mësuesi më i mirë i Kur'anit në botë. Është ky Hafëz Mahmud Efendi Asllani, jetën dhe veprimtarinë e të cilit do ta shpalosim sonte në portret. Mulla Mahmud Efendi Asllani ka lindur me 15 mars të vitit 1932 në fshatin Çiflik të Tetovës. Mësimet e para i mori në mektebin e fshatit në vendlindje, tek Hoxhë Beqiri. Gjatë luftës së dytë botërore, në mënyrë të fshehur, ka vijuar studimet dhe mësimet në fshatin Merovë, tek Hoxha Tahiri, ku për çdo ditë, për tri vite me radhë, dimër e verë, ka udhëtuar nga katër orë në ditë. Aty ka pasur rastin që të mësonte elementet e para të gramatikës dhe sintaksës arabe. Pas kryerjes së shërbimit ushtarak, aty diku ka viti 1954, Është caktuar imam në Novosellë të Dervenit të Poshtëm, ku ka shërbyer për nëntë vite me radhë. Në ndërkohë, në mënyrë intenzive, i rreket punëve dhe arrin ta marrë provimin për imam, sepse asokohe ky kualifikim ishte i domosdoshëm për ata që shërbenin si imam. Në këtë kohë legalizohet edhe mësim-besimi. Përveç lëndëve fetare, provimi ka përfshirë edhe lëndët shkencore, ku me sukses i ka mbrojtur dhe ka marrë diplomën përkatëse. Në vitin 1967 fillon punën si mualim në xhaminë e Pashës, e cila është një ndër xhamitë kryesore të Tetovës, në të cilën mësonte nxënësit çdo ditë, nga namazi i sabahut e deri në namazin e akshamit. Xhamia e Pashës njihet po ashtu edhe si Xhamia e Larme. Është e njohur për vend turistik dhe e njëjta çdo ditë ka vizitorë të ndryshëm, shumica e të cilëve vijnë jashtë Maqedonisë. Interesi tek vizitorët është i madh dhe ata e vizitonin përveç tjerash edhe hoxhën dhe nxënësit e mektebit, ku nuk largoheshin pa marrë ndonjë dhuratë nga hoxha. Këto vizita ishin shkak që disa funksionarë turq, të cilët kishin parë kushtet, më falni, të hoxhës, të marrin iniciativën për ndërtimin e një godine afër xhamisë, ku hoxha do të ketë kushte më të mira për punë dhe për jetesë. Kjo gjë ndodhi në vitin 2011, ku në hapjen solemne të objektit ishte i pranishëm edhe vetë kryeministri i atëhershëm dhe presidenti aktual i Turqisë, Recep Tayyip Erdogan. Hoxha nuk e kishte aspak të lehtë kryerjen e misionit. Ai kishte hasur në pengesa dhe vështirësi, të cilave u ka bërë ballë me dinjitet, derisa ato janë bërë një lloj realiteti i përditshëm që pastaj askush më nuk kishte forcë që ta ndalonte nga misioni i tij. Hoxhë Mahmud Efendi Asllani Për 40 vite me radhë ka punuar si mualim në Xhaminë e Larme. Me punën e tij, ai bëri që të jetë njëri ndër mualimët më të njohur të trevave tona dhe jo vetëm. Është shembull markant i një pishtari të dijes, dersin e të cilit e morën qindra e qindra fëmijë, jo vetëm nga qyteti i Tetovës, por edhe nga fshatrat e afërta dhe madje edhe nga vende jashtë Maqedonisë. Meritë e tij e veçantë është ajo që deri në vdekjen e tij, ai ka arritur që t'i nxjerrë më shumë se 200 hafëzllarë. Këtë mision të shenjtë e ushtroi edhe gjatë viteve të gjashtëdhjeta, atëherë kur feja dhe mësimbesimi ishin të ndaluara nga pushteti ortodoks sllavo-komunist, por edhe pas viteve të tetëdhjeta, kur mësimbesimi me urdhër nga lart ushtrohej vetëm të shtunave dhe të dielave. Numri i hafëzve që kanë dalë nga mualimi dhe muhafizi jonë i shquar, Mulla Mahmudi, është siç e theksuam edhe më parë, më shumë se 200. Sipas të dhënave nga regjistri i hafëzve të Mulla Mahmudit, në vitin 1975, për herë të parë hifzin e kanë përfunduar tre veta, të cilët llogariten si përvoja e parë e hoxhës së nderuar. Vlen të përmendim se mosha e hafëzve ishte e ndryshme. Hafëzi ma i ri për nga mosha, i cili e ka mbaruar tërë memorizimin e Kur'anit, ka qenë vetëm 7 vjeçar, akoma pa hyrë në klasën e parë të shkollës fillore. Kuptohet se Ka edhe nxënës të moshave të ndryshme, mirëpo ajo mosha mesatare ka qenë nga mosha 9 deri në moshën 12 vjeçare dhe këtë nga të dyja gjinitë. Shumica e tyre pas përfundimit të hifzit janë regjistruar në medresenë Isa Beu, mirëpo prej tyre ka që edhe i kanë vazhduar studimet në Kosovë, Bosnje, Turqi, Siri, Jordani, Egjipt, Arabi Saudite e tjerë. Një numër bukur i madh i tyre kanë diplomuar në universitete të ndryshme islame. Në Vazhdo. Ndale edhe herë, sa. Një numër bukur i madh i tyre kanë diplomuar në universitete të ndryshme islame, në drejtime të ndryshme. Vlen të përmendim gjithashtu se një numër i madh i tyre aktualisht ushtrojnë detyra fetare në Tetovë, mirëpo edhe në vende tjera të, në qytete tjera të Maqedonisë. Po kështu edhe në Bosnjë, në Turqi e madje prej tyre disa janë edhe në diasporë. Mulla Mahmudi e donte me gjithë zemër punën që bënte. I ishte përkushtuar, siç themi ne, me mish e shpirt. Ai dilte nga shtëpia e tij qysh në kohën e namazit të sabahut dhe kthehej në shtëpi vetëm pas namazit të jacisë. Gjithë ditën qëndronte në xhami, përkatësisht në mekteb, pa asnjë ditë pushimi, përveç dy ditëve të bajrameve, bajramit të fitrit dhe bajramit të kurbanit. Ai bënte një jetë të thjeshtë dhe modeste. Aspak nuk ngurronte që gjithnjë të jetë në shërbim të Islamit, përkatësisht të mësimit të Kur'anit fisnik, e veçanërisht të hifzit. Përveç kësaj, ai për çdo vit kryente me nxënësit e tij nga një hatme. Hoxha në fjalë ishte i shkathët për të nxjerrë hafëz të Kur'anit, ngase tërë jetën e tij i ishte përkushtuar këtij qëllimi të lartë e sublim. Gjatë muajit Ramazan, hafëzët fillonin mësimin menjëherë pas syfyrit, ku që në orët e hershme nuk ngurronin që të shkonin në xhami. Vaktet e ushqimit gjithnjë hoxha i bënte në mekteb. Ai ishte tamam një pedagog i vërtetë dhe një psikolog i lindur. Metoda se si kryhej hifzi dhe promovimi i hafëzve ishte e veçantë. Talebeja, ashtu siç i quante ai nxënësit, kur vendoste t'ia fillonte hifzit, e ndiqte këtë metodë. Së pari e mësonte faqen e 20 të xhuzit të parë, pastaj faqen e 20 të çdo xhuzi. Pastaj shkonte tek faqja e 19 duke e përsëritur bashkë me faqen e 20 e pastaj vazhdonte me faqet teposhtë pra 18, 17, 16, 15 e kështu me radhë, derisa arrinte me sukses ta përfundonte tërë hifzin. Nxënësi, pasi e përfundonte hifzin, ai edhe dy herë të tjera, kishte një periudhë kohore të shkurtër kur e përsëriste tërë Kur'anin përmendësh me qëllim që të jetë sa më i përgatitur. Pas kësaj, Hoxhë Mahmudi lajmëronte organet kompetente të myftinisë dhe caktonin datën për kandidatin që e ka përgatitur hifzin, ku edhe zyrtarisht ai mbronte titullin Hafëz i Kur'anit. Zakonisht kandidatët e kryenin hifzin për një periudhë dy ose tri vjeçare. Mirëpo, kishte prej tyre që e përfundonin edhe për një kohë më të shkurtër. Myftinia e Tetovës caktonte datën dhe komisionin tre anëtarësh për mbajtjen e provimit të kandidatit të ri, provim i cili vazhdonte tri ditë me radhë nga dy orë, ku kandidati kandidatit i parashtroheshin më shumë se 1000 pyetje dhe në fund nga komisioni tre anëtarësh bëhej vlerësimi dhe suksesi i kandidatit. Në bazë të suksesit të arritur, komisioni i jepte titullin Hafëz i Kur'anit Kerim dhe hafëzi në fjalë pajisej me një diplomë të lëshuar nga Kryesia e Bashkësisë Fetare Islame të Maqedonisë së Veriut. Ajo që vlen të përmendet është se shërbimin e tij e kishte për të gjitha grupmoshat. Ai e kishte zakon që në xhaminë e Pashës për çdo ditë, gjysmë ore para namazit të akshamit të mbante një lloj kursi të hapur, ku çdokush kishte mundësi që të merrte pjesë aktive në të. Po kështu edhe pas namazit të sabahut, dhe këtë për të gjitha grupmoshat pa dallim. Më 30 korrik të vitit 2012, Organizata Botërore për Mësimin e Kur'anit Përmendsh dhe për leximin e tij me seli në Xhidde të Arabisë Saudite, Hoxhë Mahmudin e shpall si mualimin më të suksesshëm në botë. Shpërblimin ia ndan mbreti i Saudisë. Hoxha ishte njeri tejet modest dhe aspak nuk pëlqente që të ekspozohej para gazetave apo mediumeve. Thjesht, ai e kishte zakon të shprehej, këtë që unë jam duke e bërë, e bëj vetëm për hir të Allahut, ndaj mjafton që Allahu ta di. Mulla Mahmud Efendi Asllani ka vdekur më 21 qershor 2021 në Tetovë. Në varrimin e tij, ndonëse ishte kohë pandemie, morën pjesë besimtarë të shumtë në shenjë respekti e nderi për veprën e tij. Në njoftimin e bërë nga Kryesia e Bashkësisë së Fesë Islame në Maqedoni me rastin e vdekjes së muhafizit tonë, qëndron mes tjerash edhe kjo. Me dhimbje të thellë pranuam lajmin pikëllues se Hafëz Mulla Mahmud Asllani ndërroi jetë dhe kaloi në botën e amshueshme. Hoxha i madh i Tetovës ia dorëzoi shpirtin të madhit Zot, Krenar që ia kushtoi një jetë të tërë Islamit, moralit, dijes e në veçanti kultivimit të hafëzve në trojet tona. Ai e mbushi vendin me qindra dijetarë dhe hafëz të mirënjohur. Ai ishte i Islamit, i popullit mysliman, ishte i palodhshëm, i pastër si loti, modest, i urtë, i durueshëm, dinjitoz, I buzëqeshur, i drejtë, i butë dhe me vullnet të paluhatshëm. Deri në fund të jetës nuk pushoi së nxjerri hafëz të rinj. Dje promovuam dy hafizët e reja të fundit në veprimtarinë e tij si muhafiz. Atë e njohu bota, saqë Edhe në Arabinë Saudite u dekorua për punën e madhe të tij. Mulla Mahmudi kaloi në botën tjetër, por mbetet inspirim i gjallë për të gjithë ne dhe model se si duhet jetuar, si duhet vepruar dhe si duhet vdekur. Mbaron citimi i lajmit të cilin e kanë publikuar Kryesia e Bashkësisë së Fesë Islame në Maqedoni, me rastin e vdekjes së tij. Ne të nderuar teleshikues, vëllezër dhe motra në ndarje, do donim që nxjerrim disa mësime me vlerë nga jeta dhe veprimtaria e muhafizit tonë Mahmud Efendi Asllanit. Mësimi i parë dhe më i rëndësishëm që e marrim ka të bëjë me atë që e përcakton vlerën e njeriut. Njeriu njihet dhe vlerësohet sipas asaj që bën. Puna e cakton vlerën tonë të vërtetë. E veçmas puna që kryhet me sinqeritet. Kur hoxha e ka filluar misionin, as nuk i ka shkuar ndërmend se një ditë do të mund ta merr këtë titull si më i miri i muhafizëve në botë. Por ja kur një punë fetare, siç është mësimi i Kur'anit, kryhet me pasion e sinqeritet, shpërblimi edhe në këtë botë di të jetë i mrekullueshëm. Prandaj është thirrje që punën të cilën ne e bëjmë, ta bëjmë për ta kënaqur Allahun e Madhëruar, sepse shpërblimi për punët e tilla na vjen edhe në këtë botë para botës tjetër. Suksesi nuk njeh kufi. Kur një pune të madhe i bashkangjiten sinqeriteti dhe përkushtimi i madh, suksesi edhe nëse ka shtatë palë dyer të mbyllura, prapë do të arrijë që depërton. Biografia e Mulla Mahmudit është frymëzim i dyfishtë. Frymëzim për marrjen e dijes dhe frymëzim për shpërndarjen e saj. Siç përmendëm, si i ri, për të marrë dije, ai ka udhëtuar çdo ditë nga katër orë. Si mualim e muhafiz, ka punuar nga mëngjesi deri në mbrëmje. Trashëgimia më e mirë që njeriu lë pas vdekjes, nuk janë paratë e as pallatet, por janë veprat që mbajnë të tjerët të udhëzuar. Të lësh pas vete një dije të dobishme, ose thënë më mirë, të lësh pas vete qindra njerëz që kanë mësuar Kur'anin prej teje, është trashëgimi që vetëm një i marrë nuk do ta dëshironte. Hafëz Mahmudi ka nxjerrë breza të tërë vajzash që kanë memorizuar Kur'anin, për të shuar kështu ata zërat e kobshëm se kinse feja po e lëka femrën pa shkollim. Ai ka përgatitur femra me edukatë, të atilla që do të edukojnë brezat e rinj, që mësimin e Kur'anit do ta përcjellin nga brezi në brez. Mahmud Efendi Asllani dhe mijëra asllanë të tjerë janë dëshmi se kjo fe nuk shuhet kurrë. Edhe larg vendit ku është shpallur në gjuhë tjetër, kjo fe mësohet e përhapet. Kur'ani mësohet edhe nga ata që nuk e dinë gjuhën arabe. Kështu dëshmohet se ky libër është hyjnor, nuk ndryshon kurrë, nuk shtrembërohet dhe se deri në ditën e fundit do të ketë njerëz që do ta shërbejnë atë. Mulla Mahmudi është inspirim edhe për ambiciet dhe dëshirat për t'i shërbyer kësaj feje. Siç rrëfen hoxha Muhamed Sytari që i kishte bërë një vizitë Mulla Mahmudit gjatë kohës së pandemisë, brenga e tij ishte se kur do të hapeshin sërish kurset e Kur'anit. I kishte thënë kur do të mbarojë kjo tollovi, a din gja se kur do të hapen kurset e Kur'anit. I biri i tij, Hoxha Abdurrahman, thoshte se që kur ka rënë pandemia dhe i janë ndalur kurset fetare, babai edhe kur shtrihet për të fjetur, edhe në gjumë, dëgjohet duke i mësuar nxënësit e tij. Kështu janë besimtarët. Nuk ndalen së punuari për Zotin deri në vdekje. E madje, po t'ju jepej mundësia që të ktheheshin Prapë në këtë botë do të ktheheshin vetëm për t'i shërbyer Zotit dhe për të punuar për kënaqësinë e Tij, për asgjë tjetër. Allahu e mëshiroftë hoxhën tonë dhe të gjithë hoxhallarët që me përkushtim i shërbyen kësaj feje e neve na mundësoftë që të ecim hapave të tyre. Deri në takimin tonë të radhës, qofshim në mbrojtjen e Allahut. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.